E din ato vetë, nuk e di unë. Po pse ti do bësh që thojnë ato? Absolutisht. Në ç'kuptim absolutisht? Po? Ti s'ke hi këtu për produksionin, ke hi për veti. Po normal që e kam hy për vete, thjesht jap mendimin tim, kam fol. Arsyeja pse s'dojnë me nxjerr ato? Nuk e shohin të arsyeshme akoma. Ti a shef të arsyeshme? Se a di çfarë ndodh? Ti unë e di kur e shef të arsyeshme ti. Ti e shef të arsyeshme kur të vin ujë poshtë ty që e shef vetin keq. Dhe thu tani ja momenti, po e ruj si aja, veç aty s'duhet me e ba, se aty del shumë e pabesë. Del tradhtare, se e din tanë pse je tu e ba, je tu e ba për me pshtu vetin. E ka luj herë ti këtë lojë, mos më bë mu. Ore, nuk është, nuk është asnjë gjë i saj, ore. Është lavatriçja e dytë që i nxjerr ti, po s'ishin përdredh me rrobat kështu. Dakord? Lavatriçe dolën pra të dyja, kështu që nuk ka lidhje loja me lojë. Situata me situatë. Unë ty s'kam pas kur përballë. O s'kam pas ata përballë aty, kam pas tjerë, që kanë mendime tjera, kanë situata tjera dhe janë zgjidhur në mënyra tjera. Kjo situatë është tjetër, është diçka e re dhe është aktuale dhe është jena Po, real, jena tu përjetu vet. Dhe jena unë e ty tu përjetu si na tu pa prej televizorit. Po. Dhe ti je pjesë e saj, deshte s'deshte. Dhe ti mundesh me baj ndryshim shumë të madh. A je gatshme me ba? Për veti, se po ta them edhe herë, po e bane në momentin që ti ndihesh e rrezikume. Nuk duhet të nxitom, o Luiz, nuk duhet të nxitom, sepse... Prandaj dhe me rujt ti. Unë e di më shumë mirë, dhe me rujt kur ti jesh nominim ti dhe dhe me plas. Jo, nuk ka lidhje. Se dhe me pshtu vedin. Kam qenë shumë herë nominim edhe as ma ka... Unë po të them veç kaq, ti dhe me pshtu vedin, Gret, po mos harro i mbytur një të myt. Këtë po ta them. I mbytur i të myt. Është fakt. Po. Dhe ti kur të arrish ti me e përdor atë tepër vonë, është është myt. Dëgjo. Dhe ti të edhe të myt edhe ty. Dhe të rroft ty dhe aja prap do jetë këtu dhe ti je tu e pa prej shtëpiet. Paktën unë Paktën ça? E di se ça parimesh kam në jetë edhe nuk do t'i kaloj kurrë. Si s'te keti me parimet e jetës tash ti? Po të disa gjana o Luiz, po hajde tani mos... Dëgjo, Se edhe ti nuk e kuptove, jo do të thënë të hapta skret, puna është Se është më vështirë tani të flasim realitetin kur një person ka dikë jashtë, është më i kufizum se sa dikush që është i lirë edhe mund... Pra po ta them ti nuk e kuptove, unë nuk jam tu të thanë këtu se kemi prek moralin asaj, as nderin, jo ti, po kërkush, se nuk jena këtu për atë punë. Ajo s'ka bo asnjë të gabume për sa i përket lojës. Unë gjithmonë atë e kam ngrejt në lojë. Ajo është teknika e saj. Pra nga ana moral, që si s'ka bo gjë të keqe ajo. Ajo i ka përdor, ka përdor debulesën, simpatinë që i kanë ata djem për te, për me i fut n'xhep kjo. Dhe ja ka dalë. I këtë gjë ke me thonë ti. Se ti si të thonë... Po ça mendon se unë s'di ta bëj këtë gjë? Jo, pyetja është pse s'e bën.